Gëzosh, lëpirsi, lëpirsi Semit, jam servil i Semit, ju qifsha motrën, paktem jam servil bosash, nuk jam servil i këtyne vari karsave, bythqirave që s'kan brek në byth. Jam servil i një karderit, një miliarderit, që ju fut karin goj, me lek e me çat ju doj kari ati. Jam servil i Semit, po të paktën nuk jam servil i këtyne bythqirave, jam servil i një megaluksit, me që po më thoni servil. Servil jam, ajde Sem t'i laj komët, komët do t'laj. Ku jet laj komët? O bac, ku jet viti laj komët, thash. Të jeme të la komët, po s'ta din rëndësin ty. Ku jet vit laj komët? Baca, rënda vite. O bac, komët kam me të larë, laj për laj, do të viti laj. Do marrsh atë legerin, do të viti të laj komët. Te e karder, e meriton me t'i la. E meriton. Do të vi të të laj komët. Me rob shtëpie, komët e komët do të vi t'i laj. Do të them unë, më i famshmi botë do laj komët e tuaja. Qa bëhet, thot njani, a, leku e jomël, leku e jomël e bish. Kanë marrë, ka gjujt miliarda që ky Semi këtu ju ka pallu bythën me lek. Njerëzve, oh, sa lek kanë marrë, ka ardhë puna asnjë se ka ditë për nërë, gjithë e kanë shajt, gjithë e kanë ulë poshtë. Jerë, Semi është më vdek denaro. Tatuazh ka me bo qatë karderër. Mirë e ke, pa shuar është. T'ja fus pak birrës, karikona pak.